Zoti Kadili, kthehemi përsëri tek pemët frutore, tek mollat që jemi këtu në këtë parcel, në fermën tuaj. Cilat janë disa nga shërbimet që kërkon molla në këtë periudhë të dimrit, në qetësinë dimërore? Dhe si po i kryen juve këto? Në këtë moment molla ka rënë në qetësi të plotë ose në gjumë. Ne kemi filluar proceset e para të krastitjes, bëjmë një plerim para rënjes të gjetheve, një plerim me NPK që të jetë për periudhën e pranverës, që molla të jetë e pajisur plotësisht me ushqim. Tani po bëjmë filluam krastitjet, ja sot të ndërprejmë krastitjen për shkak të lagështisë, dhe fermer duhet ta kenë kujt për parasysh, që nuk duhet krastitin në kohë që me lagështi, ndash në mjegull, ndash në brym ose në resh e shiu, për të eliminuar defektet e kalbëzimeve dhe të smundjeve të ndryshme. Jam duke parë këtu, zoti Kadili, në fermën tuaj një sipërfaqe tokë të punuar, por ndërkohë anash saj shoh edhe mbetjet e pemëve frutore që janë të prera. Cila është arsyeja? Ndoshta rinovimi i varieteteve? Është e drejtë dhe mirë e keni. Unë po zvendësova pjesën më tan. Tre reshta i futa varietetet e reja, shkulla si vjet 6 reshta dhe jam dilemë të fut varietetet e reja apo ta kthej për kultivim të patates, të qepës, atë të perimeve tjera. Tregu të tasho, si të vej. Unë kam vite që prodhoj varietetin e grurit Dajti, marë farën elit dhe nxjerri prodhim të parë, duke edhe këte marë nga trektarë e Shumicës, që trektojnë riprodhim të parë. Fusha tonë jep një rendiment shumë të lartë. Është një fush e gjitha në nujë, tokë pjellore, që arrin në 7500 hektarë.